Pas ditën e së mërkurës, dallgët e detit kanë nxjerrë në breg një breshkë detare gigante në lagjen numër 1 të qytetit pranë Sfinksit. Kafsha ujore ka tërhequr vëmendjen e shumë kureshtarëve. Nuk është era e parë që dallgët nxjerrin në breg të detit këto krijesa kaq të veçanta që jetojnë në ujë dhe kanë nevojë për mbrojtje sepse po shkojnë drejt zhdukjes. Sipas shkencëtarëve, breshkat e detit kanë 110 milion vite që notojnë në oqeanet e detit. Gjatë kësaj kohe, ato nuk kanë pasur ndryshime. Janë aq të vjetra sa edhe dinozaurët, por ndryshe nga ata, breshkat jetojnë edhe sot.